Kemal Kilicdaroglu, të cilin Erdogan e mundi në zgjedhjet për president, ishte kandidat dhe kishte rival Ekrem Imamoglu-n. Ne tham që Ekrem Imamoglu-ja, duke e parë që nuk u bë dot president dhe nuk hyri dot në garën president, luftoi që të mante mandatin e Stambollit për një mandat të dytë. Dhe mandati i dytë i Stambollit synohet të mbahet pikërisht për të furnizuar fushatën e tij për presidencialet e ashme. Kështu që mendoj që në presidencialet e ashme, në mos pas të kalkulime dhe figura të reja të cilat mund të jenë dhe mund të shfaqen befasisht në skenën politike të Turqisë, mendoj që do të kemi një përballje ndërmjet Ekrem Imamoglu-s, që fitoi tashmë me diferencë gati katastrofike, 51-39, pra gati 10% nuk ka bërë vaki në Stambol, të fitosh Stambolin me 10 pik, do të thotë që në presidenciale të arshme, që kur zoti Erdogan do të jetë 75 vjeçar, do të kemi një përballje ndërmjet ose Ekrem Imamoglu-s dhe personazhit që do të prodhoi AK Partia, e cila ka thënë se do të bëjë autokritik dhe do të përpiqet ta lexojë me kujdes voton refuzuese të turqëve në përgjithësi, por edhe të elektoratit të tyre besnik i cili i ka braktisur. Dhe kjo lloj përballje bashkë me figurat e reja, bashkë me komponentin e ri që po hyn në lojë, jeni Fati, jeni Refah Partisi e Fatih Erbakanit, birit e Erdoganit, bashkë me dinamikat se si do të shkoj MHP-ja e Devlet Bahçeliut dhe i partia e asaj zonjës tjetër, të gjitha këto zhvillimet do të na tregojnë se cili do të jetë produkti politik dhe cila do të jetë skenografia politike që ka përgatitur shteti i padukshëm turk për konfigurimin e ri të skaletës politike turke. Stambolli 51.09%, 51.09, 39.035. Pra është me mbi 10 pik, pra është një humbje apokaliptike. Është Ankaraja. Ankaraja është gjysë për gjysë, 100% më shtu. 60 me 31, sepse edhe atje kishte probleme me kandidatin, kandidati Tmerc ishte i dobët, plus që e sulmuan me skandale korrupsioni, ishte u përfol pra ditët e fundit shumë pak se kishte 600 shtëpi, dhe kur u përfol nëpër media, pra ishte një betejë e cila u bë nëpër media, këta thanë na keni akuzuar kot, por del dhe kandidati dhe bën një gafë të radhës i cili thotë shtëpit nuk janë të mijat, shtëpit janë të Allahut, shtëpit janë të Zotit, unë do hiki nga kjo botë dhe nuk do marrë gjë me vete. Pra kaluan në demagogji, pra nuk janë shtëpit e mija, tha prona është e gjitha e Zotit, ne do hikim gjitha, i kam përkohësisht këtu, por nuk do kem pra 600 shtëpi. Nuk do t'i marrim me veten botën tjetër. Nuk do t'i marrim me vete, pra se janë të mia, janë perenis, janë lart. Pra mbriti demagogjia në nivele që turqit i than stop këtu. Arroganca e pushtetit të gjatë të lodh, luksit të lodh, pushtetit lodh, paraja të lodh, burokracia të lodh, hunda të lodh dhe vjen popullin në momente caktuara të jep një shuplak dhe të thotë ose do zgjohesh ose do zhbëhesh.